Pari, duket një temë jo vetëm tete e zauruar, për edhe shume nëveriqme, sepse nuk ekziston e s'kam si të ekzistoj një dosje t'il, jo dini që autoritetit dosjeve, apo i manipulimit të dosjeve, është një proces gjyqësor nga ana ime, edhe gjykata ka urdhëru dhe prokurorin për të bërë veprimet hetimore. Njëkohësisht, personi i cili është pretenduar që gjoja është dëmtuar nga ana ime, e ka bërë shumë të qartë, i ka bërë disa herë letra sipas ligjit autoritetit, pasi është njohur me dosjen e tij dhe ka bërë të qartë se kush është i mëja dhe ka bërë të qartë që i kur në jetën e tij nuk ka patur jo vetëm asnjë problem nga unë, pas nuk ka diskutuar ndonjëherë për të ashtu quajtur një tentativë të aratisjes e marrëzira të tilla. Tani kjo është një... Keni menduar ndonjëherë që mund ta bëni publike dosjen tuaj ose për shembull, nëse publike është bërë, manipuluar publike është bërë, ka dalë te televizion. Jo, manipuluara. Ju thoni e manipuluara. Po për shembull, nëse unë si gazetar i referoj me autoritetit të dosjeve, duhet kem një konfirmim nga ana juaj për ta bërë publike atë dosje. Do ma jepni konfirmim për ta bërë publike? Merrini përgjigjen që i ka dhënë autoriteti CNA-s për këtë çështje, don. Për atë që thoni të manipuluar. Unë i kam çuar në gjyq ata, nuk jam duke për të dyja këto iniciativa, si për këtë. Ata të bëjnë çfarë të kenë dëshirë. Për të dyja këto iniciativa. Në 14 maj Partia e Lirisë do të jetë atje dhe do të bëj atë detyrë të saj historike për të qenë faktor përcaktues për ndryshimin. Kaq.